Olgi! Oj, Salia, për mërveshe për nga knina! Oj, është di? Fë, fë. Shka po bërtet si beti, shka e tranu? Panin bërti që si beti dhe e personajë një amjur, shka po mërveshe për nga knina, për nërmal që bërtas. Shka po bërtet? Për bërtas, Sali, se s'panin, të të cilë që s'diso, Sali, s'panin. A zarë në ashtë atash edhe, ti s'keni kurvi që tash edhe me moskë edhe ma hejtë s'panin mo. A një vich më zbërtit mo dhe se edhe moskën do më ma shordhu. Shka jetë ranu si alarmi i zjarë fikës, a u kalna i sena qaki, kejtë ma hodhën e qove pesh. Po nërmal që qoj pushma, salja, një dhe mëre. Ty besenë s'ko më një dhe s'po më interesën me një, pëse shka me një në kitë Kosova, për një në ishen më njëra vich, keq. Po salja, di që keq apo mërveshe për nga kënina, po anive qeveria. Kuna t'ja njën për qeveri, s'ma njën për ta, ato njëja janë ajsen për neve, kur gjojnë, qa me njën për ta, ku shë aja për neve? Ja kërkushë, mire t'ja për mërveshë, po qeveria për dhe kemi shtu mërë masa ta për mërveshë për nga këndina? Qëllat moca, edhe moca të qëtë gjithë shka kush për dhe mi largu, për dojnë më në hongër. Se dhe ta kanë gjitë? Kush mëre? Korona. Jo, pasha zotën mu, kur s'ma kanë gjitë, as nuk manë gjetë. Si me pas temperaturën 42 e ka folje, se lija për mërveshë. Se shkaru, shka? Po ngëm një herë në alta kryu, se lija për mërveshë për nga këndina. Po kryu e bre? Masat e izolimit, qeveria për dhe kemi shtu masat e izolimit. Prej mas lufte, poplin e shkret e kanë izolue, e kanë izolue, e kanë izolue. Kur dojnë më në hek për izolimit neve të shkretet, na pehojna. Ja, na valo, ja, po na pehojna, pa shazot. Shka kishë bon, hajt. Hapi qeverie, hapi gruë, në marru të hongër. Na vish pehojna. Ja, po në vese, po në vese, po në vese. Qa ka bon? Qa ka bon? Qërë paramendet, qëfa ligi ka qita, po me vese, po në këknina. Me bon, rastesh, me dzon, pa mosk. 12 vjetë borg, apo mërë veshë për në bëngë. 12 vjetë borg? Pa, dhe ato të mira. Dhe, po ligji ju në Kosovë i drejtësis, me vëra njërin 5 vjetë shkon në borg, e me të pa moskë 12 vjetë borg, a? Pa, dhe se po në këtë faj ligji. Dulla. Dulla? Pa. Thuj dullës ku përruhesh. Të berberi tha? Jo bre, këtë pa tham ku përruhesh. Aha, të berberi. Edhe, anjive sali? O, s'po du me ni? Shë pas ke mërëson të shkëtë me një, se nërvazje, shka me një. Po nga mërë vlogë, gëllë dhe shpata për me një. Hajt, pojt, kreshja. Policia e kështë në të hojnë, e kështë denu, kërk. Psa, e kështë në të vjela? Ja, mërë, ja, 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 për që kanë vjetë, si ka denu, ja, për që... Për kësë, për që vjetë nuk denen, për kështë denu që se këshim pas maska të gjita për mërë vjetë. Aha, a njëve mërë të tjetërën? Ja, ty, besalis njëve, edhe, bile edhe në paqa një, bashkë së përdu me një heqë për i nati. Për nërmal që shkeni se si e ka ato prezente, dhe së të kumë kalzu, halo, djenë qëtet, nalin policia. Për, që të vetëm, që të salë? Pa tënë shoferin, lene qarkullimit edhe moskën. Plus, tha, moskën aki tha nemen tanë. Tha se shumica nuk pikan nemen dvet moskat. Oh, po, pa shazote, që të ma buni polici. Ta shpa moskë më zga bo kërkun munis, rështi. Edhe te gruja këtë vlesh në gjithë e moskën. Në moskë, ha? Po, dhe po, apo mërvesh apo nga kënina. A njeve ti në tyne depotetve ja këshin bo testin. Ani, a ishin metë. Ja me metë që ishin metë veç, da ishin dollë. Ata depotet ati kur metin? Kur? Ata meshin veç në zgjedhje, se që ato s'kan ku ike në që ati t'ja gruhin. Para me ndë ishin dollë dhe pozitiv, pëthejnë ishin dollë dhe depotet pozitiv, dhe është për normal. Unë nuk di gjo, mës me dollë dhe qëta depotet pozitiv, zdi kur dela për mërveshe për gruhin. Se ku për bazohë është e? Qysh me ku për bazohë, Sali? Po me pas rëgën 2400 euro. Jo që isha dollë pozitiv une? Po që dollë pozitiv këtë shpia dhe këtë mahalën kësha qitë pozitiv, apo me... E, 2400 euro rrugë, plus atëfar kungjin, atëfar katelin, edin? Po kikik. Sarpe pashin kink, ka 200 euro në kënkët. Aja qëtë pare. Kink, 200 euro në kënkët. Plus me ditje. Plus me ditje. Plus tjerat. Po pëse mes me dollë pozitiv ata? Zote, dhe unë isha dollë pozitiv, bili isha kënaun që të nejtë. Pash. Po, a ke po depotet, ku dollin pozitiv, simptomat ju duken pi balone. Ka brej vrejnë ti pi balone? Po qish me kra? Ku? Dihen simptomat e depotetit. Qysh dihen, besale? Po dihen, bre? Pra qysh? A ke po dë depotet i qojnë hund. Po. A ke po? Pa, pa. Ta nga të zezat i kanë, edhe në syjë një depotet ma shumë ti. E, luja, ministri shëndecit, dyshi luja, për mërveshe për nga këtë. Ti dhe, edhe armendi zema syjtë si këfarë supermeni. Pse? Nërmat e simptomat... Po qysh të javrejnë simptomat? Onë sy depotetve gjithë shka vrejnë, të li farë simptomat. Simptomat e hajnis, talanëgjis, të korrupsionit, të milionirit, ta në të zezat në
në sytë ty në i vren. Ku mos më ka simptoma ato? Ja këtu po, këtu pajtona me. Pe vren. Këtu pajtona plotësisht me tezën tënde. O, ndash pajtov, ndash mos pajtov. U, sali. Me të kazu që më ka ndodhë një? Nuk e di se që më kon nga tje. Apo merë vesh, apo në kënjena unë njësa përpej me kërë, me kërë jë më shku kam maskame. Po e zi, ti apo thu me kërë jë më shku e kam maskame, qysh, sve kuptojta? Po dhe salim me kërë jë më shku ka daldal kam maskame, apo merë vesh, apo në kënjena tri orë bana dhe shkova më pej. A një a shkova, që shkallove rrugës a? Shkova, salim për në rrugë më dul një kërë tjetër, apo edhin për para, ishko me tabelat italisa. Tani mu dash keme majt distansë dhe dhash ma në gjithë kërëonin, ma drejse për mërë dhe ty majt distansë dhe që mërë dhe i këtë në mpej që ashtu më shku. Ani atë i kallove, Bili? Për mpej e hangë drejse për mërë veshë më kërkina, unë alaj, e si shqaqore pa të i kallove, e këmë të i kallu si shpejt e shpejt, e që më shku të avtë mekanike i, për mënej avtë larje, e të dezinfektej me guma, e me antene, me këtë kjerë, thash janë gjithë kërëonin garaj dhe zë në vetë izolim. Ja, Ahmed në vetë izolim se s'ko pare më miqit me kajtë nëonën, as i pikë. Ja, 14 ditë je për 4 mujë. A njeve, Fatme Lima, që i kishtë thonë Ramushit? Që i kishtë thonë? Njës, du me të kalëzohë. Fërfër, që i kishtë? Vetëm shumë se nështë të kalëzohë. Posh, 20 kalëzohë. Ja, vëllë, shka me të kalëzohë. Kalëzohëm le oti, o posh, zëtë në të hangë shashkirtin kalëzohëm. Qishtë? Një Që heti? Po, pasha zote. Që e kishtë thonë Ramushi? Ramushi kishtë thonë, lena anaj ditë lujna me ta. A! Po t'i be. Salim. He. Have a nice day. Qish? Arrivederci, ci vediamo domani in... Valoj, rështë dhe, kur qysh jam e spanjolesh, a italinë, që t'ja ti trasfor. Bye bye, anglisht t'a kthesh, së problem, ishtë përda, pa dhe në ndryshe. O, dalë ndryshe, natër e mirë, rështë, e kalë mirë, e vetë, hinë në vetë izolim. Hajt, hajt! Pojt, pojt! Hajt! O, se që muho dhe sonë te Nga thelsia e zemrës Ti amar një kange Këngë e njullore Ti amar një kange Ku që zi shqiptare Jezus, kitara më shoqëron Akordet shpërthejnë harmoni Më mbushin, begatojnë o frymëzim Inspirim magji melodi Shpitërore, u i zëzërën me dashuri Lunjet në veçën të zambakën Të latmoj me gjelozi Jeho kënga ime shpitërore U i zëzërën me lumëturi Me dashuri në krahërore Letë kumboj me losi shqipën Shoqëron, akordet shpërthejnë harmoni Më mbushin, begatojnë o frymëzim Inspirim magji Melodi Dekuri Të duat Jeho kënga ime shpitërore Uizo zemrat me dashuri Lunjet në veçën të zambakë Të në
kush të ndërruar një mbrëma. Një sërë, edhe në një debat të nxehtë. Në një debat që e kemi titulluar çka ka pjell. Çka ka pjell për arsye se sot do të marrim vesh se çka ka pjell në të vërtetë sot. Në këtë debat do të ndëgjoni të vërteta, do të ndëgjoni edhe gënjeshtra. Dim që këto ditë nga Thesari pjelli 2.070.000. Fillimisht Ungrien, u shkrin dhe pastaj u avulluan 2.000.000 euro. Dhe për të debatuar rreth kësaj teme, kam teftuar analistin tim një serdhët në emision. Monsieur Gjeta van Beek, natësia imja. Dhe nga qeveria apo nga ministria e financave kam teftuar një këshilltar të ministrit, zoti këshilltar mirë se vini. Mirë se erdhët. Mister Gjeta Mustini. Si u bën? Falëndrit. A këtu apo? Po. Faleminderit shumë. Sini. Mirëmbrëma. Si kalove? Sa të kom pas një ditë ka gjatë tarone. Atë shërbeu me faleminderit. Sponsorin ton me ujë të Alpeve. I pas kanë rëshmir. Mirë. Peloni herë këtu e pak më vonë. Faleminderit. Atë shku të nderuar pra pa humbur kohë ne fillojmë me debatin. Jeni përgatitur, jeni gati? Fillimisht bëjmë një pyetje zotit analist. Si analizuat këtë çështje? Analizuat, si analizuat, çka përfunduat në analizën e juaj prapër avullimin e 2 milion euro nga buxheti i Kosovës? Unë s'kam pas kur zhomë përfundu. Po na kena përcjell këtë çështje shumë këtë çështje. Prej ditës por ku unë loj me kuqe se u avulluan 2 milion. Po shiqo, më mirë ko asun as ti kërkush më përzin punë drejtësisë. Drejtësia leta kryen punën e vet, moderatori punën e vet, analisti punën e vet, hojni punën e vet. Ky vështirë e pas ka kryer më herët. Patjetër po. Po shiqo. Unë si analist i panvarë, karjerë jam edhe i mvarën prej atyve të shtëpisë, po s'kam çka bëj. Na i kna bo analizat. E çka është më rëndësishme këtu se në analiza kanë ndonë leukocitet që janë shumë të rritne. Çka do thotë kjo? Kjo do thotë shumë. Çka? Do thotë shumë se nuk është hera por që janë avullu, apo më mirë thami janë vjedh 2 milion. E kësaj radhe e kna nxon me pil. Qysh me pil? Me pil për dore, pelonin. O zotin. O zotin. Ja nisem në herën fillim të mision analiza kla po numër elektricitet. O zotin, ku avulluan 2 milion euro? Në ma jam nuk i ka vjedhur zotin. Ti ke vjedhur 2 milion euro. Tregoj qytetarëve, tregoj kush ku ndimin e. O zotin, tregoj ku e shku. O sa luaj shan ne unë. Zotin, zotin. Dëgjoj, zotin. Po dëgjoj. A me fillim ja fillu ta kjo, do thot shkon pak ma të unë të ju lese e këni hongër Kosovën, për këti poplit ja këni pi edhe gjokun me pamuk, tik. Qa këni pësue që ta, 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 Nalë veç pak për tëmë! Po i kam i ikë... Nalë veç pak për tëmë! Je po i ikë... Nalë veç pak për tëmë! Qe që për tëmë? Qa ti di? Jo nëse di, ti e din, qka ke po dhe? Mos ik për teme, s'lu të asem teme. Ti po ik për teme. Nuk për shkos, nuk ik e për tiko për teme. Kur s'ik? Ur në fëll, qka durst, kalze e vloshka, qështë e të jesane. Edhe ti e ik, edhe unë jo ik, edhe ti e ik. Ja ik 2 milion, qka e ik 2 milion? Qka pune ma lakë që kanë 2 milion? Kur s'ik 2 milion, nëse ti? Tregona. 2 milion i ki edhe ti, qka tani? Kur s'iko? Ti e ki 2 milion. Jo, mar si kamo në 2 milion. Milion pa më sëmë shërdo. Nuk i kamo në 2 milion. Ti e 2 milion pa lje më sëmë shërdo. Qështë, ja si kamo, unë i kësha posë që e pipos 2 milion, po nuk i kam 2 milion. Ti e 2 milion, o nuk i kam 2 milion. Si kam 2 milion, o sotë. O, nënjo, e 17.300 një hongshin. Ty ho, se e hanë kitë popël, e hanë e tranut, bre dreqin hon, bre zëti ju vrath, jo kështu mjë vrath me lavosh, për kanadal jam mërë të shpirtin se hanë kitë popël, hej, 2 milion euro, 2 milion euro, 2 milion euro.
Edhe thonë, ai që nam, nam të atin, ai bingë, shtë që nuk mune për nam të tua. Korë nuk mani, ne, shpa të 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 E rastin që ka ndodhe me 2 milion e euro. Unë e vesh kshiltar, unë e vesh kalze kam e shku portu. Kshiltar me e financa vjen? Kshiltar? Po. Po mire pas e kshilu hojnin kam i vjell pare. Qysh për qfar kshiltari ti je? Kshiltari aty për me mësu qysh me vjell pare. Ka u avullun pare, ka shkun, ka thuj në qofen. Ka dole besë nuk jenë qashtu, ani veç hajem për 2 milion? Po jeni hupa dhe 100 mijë tjera qa bo unamin, haj. Zot Nikës, jo vetë këna nëzome pjerë për dore, dohet me të regu ka shkun 2 milion. Unë e kesh, unë e kesh, ovlov jam, unë e kesh. Qa ty kesh, te thesari kesh, me ministrin e financave, me drejtorin, kem 2-3 qika, ke ai qerun thesarin, ke thesi koft atje që është rre ke thesi që, gryken e lidh këtë, ja lidhëm edhe një hen nye, bële drejtori jam gojt i gishtin, unë e lidha nye, të po lafsh aty, durën gjepër, bële ministrin e financave që është të fulli, po se mësu me durën gjepa këta, po, hajt urna, hajtet e vazhdo, po keme mishën të sfull, po shko ko lidhë mishë e me di, hajt e vazhdo për të Kështu thonë, ke thesi që të, i lidhë gryken, bile drejtoria që ti gishtin, unë e lidha, që aty minit që i finansav, dy qika edhe gjoni që rusë thesin, thesi që li është kërëke, të naj që aty, po thët minit që i finansav, apo dollë pepin për e kofë. Po dollë. Dollë. Edhe, nej, the që të, po dollë, pëse, që të kishë shumë zonë sasane, sa përshkëm që këni naj, mirë bëllë, shkumë që të kafiqi, Tu bolla vjen të kaqë një bazleta e Amerikanë në Gjermani, edhe shqiptarit të kanë thënë atë. Hajde, çati më ishin. Ai vret. Atë po të kemi atë vajte. Atë vret me fol. A problemi fol. Po po fol. 2 milion, po na duhet kafe. Ke thjesht i thesarit që ty. I lidh bashkë ngri që ty, drejtori e mori të gishtin, unë jam Shila. Nëse ministri i financave që dy çika edhe ky çeru thjesin. Nëse do fol çati, sa ne po thonë, apo dalim bebim kaj kafe. Po dalmi, jena dal. Që të i kafiq, pa të kësh posë në zonë, sa abëdin, ta njerës bënë qëtë, përshkëm të që këj kafiqi, kur përshkëm përna pre taj gozë, a mire, sa ne, i na ullë, të najtë e të folë, e bila i kalë dhe i kjetë Amerikoni, Gjermoni, Shqiptari, i na dek të kesh a minisë i finansave, ditë është të sa shumë mirë, ne se erdi bukuroshe me hi, po veç rëkin komë se s'kish gajë, abëdin, kemi ditë sanë, veç kura ardhë, një pëth shinshe, Po me këni këm bre 2 milion që oa tha e këm valojnë me 700-shem. Oa tha që aje 700-shem, ma lavire nuk ka se këm di që këm e mashtru edhe 2 milion që ne këm e marrë me veti. Nej se u qumë për jatuhit, i nashku të thesari që kalëgjova thesi kështu i mshilë që ja majtë ja gishtin e mshila one ish qilë thesi, ish mjetë thesi që të e kështu i duhen ja thesi. Kur për këqyrëm, kashin milion shat, kashin i mishet. Kështë dë mishet ishtë që u bre një, pëllë, shinshe. E maj tëjke, oj, mëtërat e mija kushkut. Oj, mëtërat e mija kushkut. I ra pëllë shinshe s'plik. Bam, e të qumë, oj, pëllë shinshe qu. Oj, pëllë shinshe qu. Oj, pëllë shinshe qu. Po pëllë shinshe shkon me shqeqer. Pëllë shinshe shkon me shqeqer. Me nëzik fillën pëllë shinshe në uje, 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 uje. Shkore të qumë një dy qinshe. Kër të quni 200 e verë dhe lakën, i kishtë vef tyra kreci i kanë hu për 200, u që 200, kene 100, kishtë vrej që 200 është nervaz. Vesh kërë ka për këtë, thash, por zotin, mëse prek 500, thash e halar, qikere, e beqare, sa në mëse prek, shumë, e kanë shu 200, thash, shuaj, shuaj, unë alë 500, unë alë 500, krecare 500, pasha zoj, i ka shti 500, dur të në gjepa, qështë, veç unë alë 500, thanë falë, 200, Që e kretnar të tha 500-shët, u mënu me quen nuk mutit se pëshqeqere, nuk mutit, sa ne 200-sha, vetë pak, 200-sha, tha, ato që kanë dosht me najtë të thesor, kanë najtë, ato që kanë lefter, ka përfaqet të nëzis, kanë shkue, tha, na, fajs kemë, kush dhe me najtë me ndenë, letërin, kush nuk dhenë, letë shkanë. Zotvi, që kja kësë të orta? A e shëtë arsyshme, ti me dho dërheqe, si akt moral. Për çka? Së s'pa jep dërheqe? Pikuna? Pikuna, pi qytetore, pi pare. A i ka morëna? Tja pralla për në gazena. Pralla? Pralla je për sani vërtet. Qysh për sani vërtet? Pralla i me pot, si ke poti që shvëll ke 500. Jo me do dërheqe, po ti do të me shuk këtë qytet bre, po qysh për të me marre. Po marre, po marre, po do të me tarë. Qysh për të me tik 2 milion me e, dhe me të të glaka laka. Të dhe pralla, të dhe pralla.
Vranin sonte ke pos vranin në burg, jo me on emision. Vran burg, shile më rregoj ti me mistoni. Ti do të shkon në burg. Ti me mistoni. Ti do të shkon në burg. Skolidhje, skolidhje ti burg do të shkon. Sa hera po arsi ke vjedh 2 miliard. Ke vjedh edhe më herët, ju jeni këtu me vjedh. Është vaj shteti, e më shteti. Çfarë do bëj për 2 miliard? Atë vani ai kora vaj. Kusht ndëruar qytetar. Deri në pjelljen e ardhshme, miru pas shëndet. E ke vjedh. Kjo është sa ka pjellë ja shëndoni më herë. Na do na herë, apo shtet ajo. Gjore. Ja. Bravo. Ke lutë ta Ce știu, bravo. Hai după. Bravo. Hai după mine. Bravo. Haide. Ieși din gemă. Mosca bo, Mosca bo, Mosca bo, me to me dol, se me po, se me po, di e zam po me vro, Mosca bo, Mosca bo, Mosca bo, me to me dol, se me po, se me po, di e zam po me vro. Nëse del, del me tirati, del, duna me shti, qaj e me vro, Këtë vitëm se shdo në të skon s'plej, tuk e di as vetë qam ke bo Nëse del, del me tirati, del, duna me shtin qa e me t'vro Këtë vitëm se shdo në të skon s'plej, tuk e di as vetë qam ke bo Nëse del Për dashni e like it Kur pëm thu I love you my baby Bo na crazy e di Pasha rëb me bo me ton Me na i njo të fulja ku dori Jam me mirë ku si me ta fol Për dashni jam gjendje me t'po Nëse del, del me tira ti del Duna me shti në shaj e me t'vro Këtë vitëm se shdo në të skon s'plej Tuk e di as vetë qam ke bo Nëse del, del me tirati, del, duna me shti në shaj e me pro Këtë vitëm se shdo në atë s'kon flej, do ke di as vetë qam ke bo Nëse del, nëse del Jam i e dhe jam e jotja, s'o mani leta din krej buta Fajn nuk kam më bone për viti, baby, baby, qaj e ti Pasha rëb me bo me ton Me na i njo të fulja ku dori Jam me mirë ku zi me ta fol Për dashni jam gjendje me t'po Nëse del, del me tira ti del Duna me shti në shaj e me t'vro Këtë vitëm se shdo në të skon s'plej Tuk e di as vetë qam ke bo Nëse del, del me tira ti del Duna me shti në shaj e me t'vro Këtë vitëm se shdo në të skon s'plej Tuk e di as vetë qam ke bo